Autoriteti i konkurencës ka mbyllur hetimin mbi procedurat e blerjes së energjisë elektrike për të mbuluar humbjet në rrjet gjatë vitit 2014, për të cilën edhe pse nuk është gjetur kufizimi konkurencës, ka bërë një sër rekomandimesh për të rritur transparencën. Autoriteti i konkurencës kërkon që të zbatohen parimet e garës dhe rregullat e ankandit të zhvillohen në bazë të praktikave më të mira të ofruara nga Sekretariati i Komunitetit të Energjisë dhe Vendet Europiane. Gjithashtu autoriteti kërkon që të ndalohet pjesëmarrja e ndërmarrjeve të lidhura dhe që i përkasin të njëjtit grup apo kanë lidhje aksionerësh që të paraqesin oferta të veçanta në procedurat e prokurimit apo të blerjes së energjisë. Në raportin e autoritetit konstatohet se baza ligjore për blerjen e energjisë për mbulimin e humbjeve e kufizon numrin e pjesëmarrësve në procedurë dhe e bën procesin jo transparent duke ndikuar negativisht në konkurrencën në treg dhe në rritjen e kostove përfundimtare të produktit në energji, çka më pas konvertohet në një kosto shtesë për xhepat e qytetarëve. Sipas autoritetit të konkurrencës, mos ndjekja e bazës ligjore ka ndikuar në tkurrjen e ofertuesve, humbjen e besimit të operatorëve në procesin e blerjes së energjisë për mbulimin e humbjeve, e madje në disa raste kërkesa ka qenë edhe më e lartë se oferta. Hetimi në tregun e blerjes së energjisë nisi pas disa shqetësimeve të ngritura në lidhje me blerjen e energjisë, e cila u vlerësua më e shtrenjtë se në bursën e Hungarisë.